Specialistja dhe ekspertja e infertilitetit Trina Nushi Jahjaga, e cila zhvillon veprimtari në qytetin e Prizrenit, për televizionin Besa flet për infertilitetin. Infertiliteti është një problem e cila përfshin çiftin kur planifikon të ketë një shtatzani dhe për një vit me radhë nuk arrin një rezultat të shtatzanisë, atëherë ballafaqohemi, domethënë, me një problem të infertilitetit. Vetë fjala infertilitet nënkupton pamundësia e mbetjes shtatzënë. Qoftë për një vit me radhë një çift tenton për një shtatzani, kanë marrëdhënie të rregullta, jetojnë bashkë dhe nuk arrijnë një rezultat të shtatzanisë, atëherë duhet të lajmërohen te mjeku apo specialisti i infertilitetit për të zgjidhur problemin. Sa është i shpeshtë ky problem tek vendi jonë në Kosovë? Nuk është vetëm në Kosovë, po është problem global. Çdo çift, do të thotë një rast në gjashtë çifte, ballafaqohen me probleme të infertiliteti, që nënkupton që 17% të popullatës globale ballafaqohen me probleme të tilla. Infertiliteti i pashpjeguar është për faktin se çdo gjë është në rregull me çiftin, pra me femrën dhe mashkullin, e kjo ndodh edhe për shumë raste për shkak të zhvillimeve të bashkëshortësisë, pastaj ka dhe shkaqe të tjera, si pirja e duhanit, alkooli, obeziteti, forma e të jetuarit apo bashkëjetuarit dhe pastaj vazhdoi. Sa i përket faktorit apo cili është më dominant, 20 deri në 30% është faktori mashkull, 30 deri në 40% është faktori femër, ndërsa 10 deri në 20% kemi të bëjmë me infertilitet të paspjegum, ku çdo gjë është në rregull me mashkullin, çdo gjë është në rregull me femrën, por nuk vjen deri te shtatzania. Doktoreshë, a mund të na tregoni çka është infertiliteti i paspjeguar? Para pak, ashtu siç e ceka, do të thotë infertiliteti i paspjeguar është kur çifti tenton të ketë shtatzani, kanë kaluar nëpër procedura të analizave, ekzaminimeve paraprake dhe është konstatu se çdo gjë është në rregull, por nuk vjen deri te shtatzania, ku supozohet se faktori psikik luan rol shumë në këtë domen, ballafaqohemi me infertilitet të paspjegum. Pastaj ka shpjeguar edhe shkaktare që tashmë janë identifikuar edhe me përqindjen e mundësive tek femrat dhe mashkulli. Sot në këtë dinamizëm jetësor të cilën ne jetojmë, do të thotë ashtu edhe çiftet, qoftë me natyrë të ndryshme të punës, apo edhe jetesa ndamas, ku njëri bashkëshort ndoshta edhe detyrohet të jetë jashtë vendit, e rrit shkallën e përqindjes, do të thotë për problemin e infertilitetit. Doktoresha, mund të na tregoni cilat janë procedurat mjekësore që ndihmojnë në zgjedhjen e problemeve të infertilitetit? Para se të vijmë tek procedurat mjekësore, do të thotë së pari çifti duhet të lajmërohet. Ashtu siç e ceka edhe më parë, në qoftë se për 12 muaj me radhë apo një vit rresht nuk arrin një rezultat të shtatzanisë, çifti duhet të lajmërohet tek mjeku apo eksperti i infertilitetit për të parë se ku qëndron problemi. Sa i përket procedurave ndihmëse, ne i kemi, do të thotë, prej procedurave më të thjeshta, ku fillojmë me përcjellje të një ovulacioni ose stimulim të një ovulacionit, deri tek inseminimi apo edhe in vitro fertilizimi, që është një procedurë më e sofistikume. Sa refuzojnë çiftet të i nënshtrohen procedurave ndihmëse? Refuzimi ndaj procedurave ndihmëse, do të thotë, mvaret prej informimit, sa janë të informuar çifti, do të thotë, rreth procedurave. Mosinformimi krijon një paragjykim. Paragjykimi shkakton refuzim të procedurave. Së fundmi, porosia e doktoreshës Trina Nushi Jahjaga është: "Këshilla ime e vetme është që të kërkohet ndihmë e këshilla, sepse zgjidhja do të jetë e paevidentueshme." Porosit doktoresha, e cila është gjithmonë në shërbim të pacientëve. Të gjithë çiftet të cilët ballafaqohen me një problem të tillë, e para është që të pranojnë problemin, e dyta është që të kërkojnë ndihmë dhe e treta është mos të refuzojnë në qoftë se marrin një këshillë apo dhe një udhëzim prej mjekut specialist për realizimin apo arritjes së qëllimit për shtatzëni. Harrojmë, kujdesi për shëndetin është investim i rëndësishëm. Doktoresha Trina shpresën ju kthen në buzëqeshje. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krushë e Vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25-she.